Në komunat me shumicë serbe në Kosovë po mbahen sot zgjedhjet parlamentare të Serbisë. Votat e tyre po mlidhen në 20 qendra të grumbullimit të ngritura nga Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë. Në pjesën veriore të Mitrovicës, zëvendës kryeministri i Kosovës Goran Rakić, i cili deri tani ishte dhe kryetari i kësaj komune, tha se vota e sot me qytetarve serb është vot mbijetese. Sva biračka mesta su otvorena na vreme. Të gjitha vendvotimet janë hapur me kodhe si pas të dhënave që i kam gjithçka është duke shkuar në mënyrën më të mirë. Dalja herët në votime është reguësi mirë që dita e sot me është ditë e demokracisë dhe thras të gjithë njerëzit që të dalin sa më shumë dhe t'ja japin votën kandidatit të tyre, sepse kjo është mënyra të ruajnë vetën dhe të mbijetojmë në këto troje, tha zoti Rakić. Banorët e kësaj pjese besojnë se qeveria e re do të sjellë ndryshime pozitive në jetën e tyre. Pa glasali smo za radi bolje budućnosti. Kemi votuar për një të ardhme më të mirë të popujve, për një përparim më të mirë në Kosovë dhe për popullin në Serbi, për një të ardhme më të mirë të fëmijëve tan, në përgjithësi për popullin serb dhe atë shqiptar. Mendoj që zgjedhjet këtu dhe në pjesën tjetër që tashmë përfaqësohen nga Zoti Hoti dhe Zoti Thaçi do të sjellin përfundimisht një vendim të drejtë për banorët e Kosovës dhe Serbisë. Pa ja mislim da će biti teži zadaci. Mendoj që qeveria e re do të ketë detyra të vështira, por do të shohim se çka do të ndodhë në fund. To e nasha građanska dužnost. Kemi dalur sepse e kemi detyrim qytetar dhe presim që të zgjidhet situata në Kosovë që të jetë si është më së miri. Mirë ka vijuar procesi deri tash, do të shohim se si do të vazhdoj, presim të gjitha të mirat. Zgjedhjet po mbahen në periudhë pandemie dhe kjo ka nxitur shqetësime për mundësinë e zgjerimit të infektimeve. Shefi i misionit në Kosovë të Organizatës për Siguri e Bashkëpunim në Evropë Jan Bratu gjatë vizitës në qendrën e grumbullimit të votave në fshatin Prillush të komunës së Vushtrisë i tha zërit të Amerikës se të gjitha përgatitjet për këto zgjedhje janë bërë duke respektuar masat kundër koronavirusit. This is challenging. Kjo është sfiduese, ne vazhdimisht u kërkojmë njerëzve të mbajnë distancë, por ne nuk jemi polici, pra kjo mendoj është pak problematike. Në anën tjetër, nëse shohim në Prishtinë ta zëm në kafene dhe qendra tregtare, shohim të njëjtën gjë, se njerëzit nuk po mbajnë distancën. Parafërsisht 500 njerëz janë të angazhuar në këtë proces, të gjithë të njohur për ne dhe të trajnuar për procedurat e tilla, tha ai. People aren't keeping the distance. Që nga përfundimi i luftës, autoritetet e Kosovës kanë lejuar mbajtjen e zgjedhjeve të Serbisë në komunat e banuara me shumicë serbe. Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë dhe kësaj radhe grumbullon dhe më pas i dërgon në Serbi votat për numrim. Votimet e sotshme të serbëve të Kosovës kanë nxitur debatet e zakonshme në raste të tilla ndërmjet të pushtetit, që thotë se kjo është një praktikë e zbatuar edhe në të kaluarën, dhe një pjesë të opozitës e cila thotë se mbajtja e zgjedhjeve të Serbisë në Kosovë është shkelje suverenitetit të vendit të cilin Serbia nuk e nje. Të dyja vendet pritet të takohen të shtunën e javës së ardhshme në shtëpinë e bardhë me ndërmjetësimin e të dërguarit të posaçëm të presidentit amerikan për bisedimet e paqes mes Kosovës dhe Serbisë, Richard Grenell, ndërsa gjatë muajit korrik pritet të ketë raunde të reja të bisedimeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian në përpjekje të arritjes së një marrëveshje të normalizimit ndërmjet të dyja palëve që është kusht për të dyja shtetet në integrimet evropiane. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca Mitrovic.